Ku është? Ti e kozak, çfarë do me, çfarë do me sa kupton ti valla. Ku është t'ja shi motrën, ku është? Ku është pidhi motrën? Se pas ka kap dot, se pas ka kap dot. Si si po kozaku, si i keq. O kozak, hape që kam, hap. Fute që kozaku, fute që kozaku. Hajde pak këtu kozaku. the. Hajde pak këtu the kozaku. Hajde mos na bo si i keq ti. Ku është t'ja shi fisin pidh, ku është? Hajde pak këtu the kozaku do mafia. Prit ta marrë grizën, ti them ik vllai se janë të të prit me prend A e besë. kapje? Po. Na, do të qifsha jo! E kapi, e kapi. E kapi, Do të qifsha motrën! e kapi. Iku me vrapë, ta shi motrën! Iku, e? Ata qifsha fisin pidh. Ta shtyp tani. E iku. Qa do shtypësh më rrët kaj se do ash burg. Qa bespremi kozaku, me. E kapi, e kapi, e kapi. Kapi Po hape kari. kamerën ti. E kapi, e rob, e Kap kapi. kari, ka kap kari. Për zotin e madh, i ma- se- Nuk ishte hapur kamera këtu. O vlla, Jo, ka kap kari shumë. për kokë, që të kapi E, kozaku. e kapi për zotin e madh. Kap kari për kokë kozaku. E iku. Ishte Ishte me biçikletë ai. Do t'ja shi mo, ku është pra, si dali atje? O kozak, hajde këtu, hajde për live, hajde. Do ta shi motrën, o pidh, o Ja, fisin pidh. të ka ikë në për lagje. Jo më ku janë, ta shi. Ja ku e ka, ja ku e ka drejt, ja ku është. Djali ka për t'ja shi motrën. e. Ja ku e ke para, Ku janë, shtype. ku është pidhi motrës? Ku është? Ja ku e ke, ja, para syve. Ku është ja shi mo? Hape që telefonin thy kozaku, hape. Ue. Lërë çunën dhe budallai mutit, mos e merr me atë, the, rri urtë. Ojta, po çfarë është te shtëpia ime atë? Qa ke, qa ke me rrët Hape ka. që këtu, hape, hape që këtu. Ke nxjerr familjen në Nazar, janë muhabete këto, oj. Po ti që ke budallane tu po shaka. Ja shi motrën. Po qa do të vite ke shtëpia jote që... Asnjë gjë s'ka, po erdhi një. Po qa do të... Ojta, Po po qa- jo, tre tu familjen, të ja shi fisin e. Po qa do të bote ke shtëpia jote? S'po vinte shtëpia jote, kozak, s'po vinte. Po mu ja shi motrën aty. Po pse pse po panik kote? Po qa do bote ai Po ke jo, shtëpia? po ja pill mo, ku ka pill motrën, ja shi fisin. Më vdek djali, po t'ja shiva motrën. Po ti që ke budalla kozaku. Ore kozak, po ai nuk do vi, o kozak, po ai s'do vinte shtëpia jote, do vinte te muri, do shkonte do shkonte Po kozaku. shok, po shok, ai s'do vi ke shtëpia jote, mos e i shive. Ka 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 më ta shtyp. Po t'ja shi motrën. Por ti kar, po shkon në shtëpi. T'ja shi rob, ka Shkon- më ta najër. Shkon në shtëpi, e budalla, shkon në shtëpi. Vdek motra ka më ta shtyp. Për kot motrës, do vlla. Po ti rrot kaj, po shkon në shtëpi se lën nome. Po që ke budalla. Po ja shi rob. Po ti që ke budalla, shok, po shkon në Ja shtëpi. po do t'ja shi motrën. Ma si pak si dali ku është. ora? Po ti Ja shok, shi rob, ti shkoj te puthja shi motrën. Ku e ka rob? Po do shkoj te shtëpia tani. po Ja që ku ke te shtëpia aty. po që ke Po ja budall ti. shi mu ka më ta shtyp, më vdek djali po se shtypa, qofsha mo pill motra. Po që ke Ja që shi rob në pill. po rrot kaj, shkor në shtëpi budall mundi, ne tu po Ika ojta, ika se po marrin e shtëpisë më ka. po shkor në shtëpi. O, o mafia, hajde Shkon të në luan shtëpi, o ato. shok. Po jo, jo. Do të qesh, hajde luan ato, valla, më theve ka Po si kap. kam thënë unë kozi, dore, po Që si ke kam të budall. Ke thënë, e tjerë mafia Po të çaj spiun. nganohesh me Jo njerëz. për zotin e madh. Ç'ne me ty telefon ai? Kush? Po shkor budalla, ne ne tu po shaka, o shok. Po me marr muaj të larg, po Po qa do vite ke lagja erdhi me kallash ke lagja i që del ti po kështu. Po i ka shtëpia budalli. Ja kam për të shkuar te shtëpia tani, kam për ta gjetë aty ta shohësh. Po e si ke budalla ti o shok. Po më vdek motra, kam për t'ja shi rob, kam për ta shtyp, më po miku, pidhi rob dhe. Po i ka shtëpi se po O mafia, hajde dy pak luan ato shoku. Ika të marr pastaj, ika se Po i ka budall në shtëpi. Mafia. Po mafia. Po mafia, po flasim në mafia. Por e pse qesh ti valla? Hajde më gjy luan ato valla, më the e kap, se ka kap, hajde. Arë ti që e kap jo se më po iku. Jo se ka Po kap. mafia, një luan mu, një luan baba. Hajde hiç luanat, hajde hiç. hajde. E Shpejt. gjëri se ko se mos mendoni se i kam thënë kozaku tu. Po mafia, Ore, e ti ke hajde thënë, luanat i ke ti, pa, hajde, thënë, merret e ma si e pet, ke hajde çu luanat. live, e ke marrë në telefon. Kozaku në gjumë. Hajde gjuj. Ka që këtu kozaku. Jo, jo, s'ka qenë Çka kozaku. spiuni pas ke qenë në mafia? Hajde vllai, ty luanat. Dil tani që luanat. Hajde që luanat, hajde. Do t'ja shi. Shife. Si boj. Ai thotë ik se po merr, po marrin shtëpisë. Ua, Ka ky Të fol me Kozaku. mafia, ti. Të fol me bashkëpunëtorin, o vlla. Ë, po çfarë spiuni Po. ky mafia, më qenë motra. Po ko, ja ka çu live-in e ka marrë në telefon Kozaku Ka ishte marrë në gjumë. telefonën, re. I ka dështutar ke shtëpia, ko. ko. Mafia, po Ai dhe do të bërë shku me, mafia. me bo shaka. Këta do bë panik gjasme. A të dërgoj unë njëra ditë të shkruaj, të shkruaj Kozak Zhulaq, le të dali Kozaku me makinë ta shtypi, se rregulloj unë. Qa djali i keq, re. Ko dhe po budalla, tu bo gjasme si ku pa le po bota. I po e sha, i s'pas po sha ata si gjo, i kot për të bo gallat. Po bra. Hare pjesë. Mafia bes premi, mërë, e, mafia të spionu këtu Na të ka marrë. prem bezë, rob, na ke prem bezë mafia. E ka marrë telefoni 100.000 herë e ka zy ka gjumë, është Kozaku. Ora 5, Kozaku ka qenë në gjumë, as live as i gjo. E futët në bela, thot babla. E, që në gjithë, qa bela e më s'ka shans bela. Ata janë shajt nga rob 14 herë. Na deri në- 200 euro të shkoj, të shkoj mafias tani te dyqani. Ikë Geri, shkoj rob të shtëpisë. Shkoj te dyqani, shkruaj atje mafia, mafia spiuni. Ik te dyqani, ik te dyqani i mafias, merr Sprite-in, rob të shtëpisë do të japun 200 euro, shkruaj mafia spiuni. A gjonë Gera. Shko te dyqani tash, Po ja i këtu dalë, unë futet thotë, ai. "Valla, po ja të vi krizë këtu i herë, për se flasëm, unë e fusëm Kozakun, Kozaku. Shkruaj po mafia, kot. mafia spiuni ato lu- ato luanat ku ti kesh. Nuk ka kohë të ndërroj karta tjetra Grizja, ç'do të thotë ai sot? Po kozi ka tu bo kështu e për panik gjasme, ka dash me kap momentin. Ua, tu dal ka tu bo xhiro në parallia, s'pa lidhje. Kodër shok, as i gjos po i bote. Tërgoni Bruno se i bën ai robt. Ku është Bruno? Bruno, hajde këtu, ti, hajde këtu ti Bruno, se ti këtu je. Bruno, Si e shajtin? Si e ka Bruno, shko shajt te ky dyqani, prapë? shko te dyqani i vllajt. Edhe shkruaj ti mafia spiuni. Ju ratë në qafë, lale. Qa i ra në qafë, më lale? Ishte në besë tënde, o avel. Ore Bobi. Jo, vëlla. Mirë, si jeti? Po qa do rrafi edhe se se kap të të grizi, grizi ka ikë në shtëpi tani, o avel. Grizi ka marru punë, o vlla. Po na Grizi do vinë live. Po baba, le veç desha me thonë që kur do që di Shqipërinë, kthe fullonën e kthem direkt. Le, le, te o vlla, le se s'po Baba ta im kuptoj. ka punu një me ditë të burgi burreli. Vetë O Bobi, respekt e vlla, po se flasim, nuk është nevoja këtu është. I preu mafia në bes babales Olci, dhe Olcit. Po qa gjesti, pas i kisën arrit të kajnë, u boni gjeste. Po qa gjesti do bota e të shko të shku të aty kozak majmunin, ai gjo, kot për shaka. Qa gjest, gjest është a me të prek moral, me të prek Ka familje. gjest do zho. bënë, sa s'jes bëri për Po, lale. qa? Ja mos për nga komente pa lidhje. bro. O, pse nis njerëz të shtëpia ime, thotë Kozaku. Që na ka qenë. Bion në mëngjes. Mos i bini në qafë Kozaku, to Të gjumë. se njef. Po qa pyetër tu i mram në qafë Kozaku, ne pa i tjerë vari kashtë tu po shaka, i bim qafë Kozaku, ne. Kozaku në njofë që kalamon. Shi erdhi grizdi. Ju uli ju kozaku o bish thotë ky tjetër. Qa thu më gjigant. Hëre, qa bë, a vajte? Po i po i Kozaku, qa kishte, i erdhi me BMW flak atje. Ai se më kap, po Kozak, a di se do më kap është herës tjetër. Si u tove herë më shumë nga krevati ti. Ika budalla. Të shkak në rrugë të ballkan. Ai idiot i vogël. Po çove. Pa që të çuna që kishe ke lagje. Ishte Ky dhe ka qenë live-i më i fortë që kena bërë ndonjëherë. A baba. kupton? Mu fik telefoni se s'më la dëshmitar. Si erdhe me makinë po më vë flakë. U, ke turiçu. Tika. Ngele se ku. Tika. Pushoj, pushoj Grizdo. O kozo. Hajde, hajde. Pusho mos shaje, po pusho. Tjere, o qok, ore kozak, rrje më Rrje atë me trapi, ore po kozak, ku propaganda. të janë kozak unë tu, qa do the kozak? Mirë. Mirë. Hajde do tu më na push- bëko Do tani, pushosh je? Do folësh je që? Rrje urt, mos çaj gri. Kush? Urdhër, ka, se s'ka pas një. Ai vet, ai vet po thot, ai pesitika e të fon. Ai Bolla shaka aty, ky gardi ka si gangster. po mirë në gjok tu. Shtare karë se Në gjok tu e budall. Ta shqipa mi goja, pillë rob. Pusho, pusho ti o Grizdo, pusho. Ke mirë familje, më bëri kërë se O Grizdo, pusho je. Po kras prova, Gjoje jo shiva këtu. familjen, di Gjoje bre. këtu. gjoje. Rri, a do rrish i që? Po qa shpia jote, se s'do vite ke shpia jo. Po nesër më vdek djali ma me çka kam për t'i bërë. I ka i pa, o Grizdo, më rëpë që të kishte kap, Po do më hape karën, do ta po ti e budalla, po pa tjera të ka. Po ti pse s'morëm telefon mu? Mire, një sekondë, Olco, një sekondë. Pyete çik kozakun. Pyete Ne, pa do kozakun bësh dhe për shaka. çfarë erdhi ky, për çfarë erdhi ky vlla, nuk erdhi shtëpia jote vlla. Hyri te lagja. Ç'pun Po keti vlla, vlla, se jo kush vjen ke lagja, o shpia, shoku. ke lagja, o shok, jo ke Ç'pun shpia. keti kush vjen lagja tate, o shoku. Se për ty Po, fare, ke se për ty fare, lagja, po do kote të vi. tëra aty dhe o shoku. Unë i fuqa çunat në arkivol nëse s'ja fus. Po ti mos i zebe, mos i zebe çuna dhe mos u bë djali i keq. Surën mund mrena në shtëpi. Mos u bë djali i keq, mos zebe. Hajde afro jo ke shtëpia, hajde. Hajde. Po pushoj se lën në. Pushoj. Po e di dhe ti e di që du fort dhe du qesh o vlla. Po kari, se s'erdhi njeri për ty, se s'na kari. Po shok, unë e çova ke lagja ime, ngjoje. Unë e çova te lagja ime, po ngjoje më Ai bu. shqipa racën piu për rrim mirë. Po shoh ti po mos shaj ti o Mos ti shaj, krizë, e. ti Ai mirë. nga familja Dagu, Po, më shaj prit, nga familja. O ti, o kozak, mos shaj e, më bu. Mos shaj e, se lën. Lë na, mos shaj. Rri o vlla i qetë, flasim i qetë. Qa të bojë unë ty kari? Ku është ai tani? Po qa dalja, ai sa i se rri për gangster, o shok. Mos më hajde mu me 100 veta, hajde dil tek më tek. Te rri për gangster, o ti shok, se i jetë nga ta rrugë unë. Nesër do ta Poli, Po vlla, unë e çova ke lagja ime, shkujti emrin tim, shkujti emrin e babalës. Edhe edhe tu tu i ke shtëpia, i tham, ho, i ke shtëpia kozakut, kot. Kush mirë tani, më thuj të vërtetën, të kam po bet çunat. Thuj atë mori mafia në telefon 10 herë. Jo, më bus mori mafia. Bobe. Bo bedi. Bo bedi. Çfarë live ti ke qenë gjumër, ti dukesh ke qenë gjumër. Sa është nga gjumë, jo Dagu, sa ishte ti nga gjumë. Isha tu pa TikTok. Veç kur Po e ke qenë gjumër, të ka marrë mafia në telefon. vdek familja mafia. Ai nuk ka lidhje intrigant, fare. Mafia bespremi. Tani Lëre të mos ka e qenë o, mafias nuk në nxjerr, Itali. nuk nxjerr njerëz, ti e di shumë mirë Olci që nuk nxjerr Mafia njerëz s'ka ai. thënë gjë fare. Mafia ka thënë 100% se ka Po çon. ne tu po shaka, kozak ti po kthesh. Me rob shtëpi. Po ne tu po shaka, ti del si budalla rrugëve, shok. Jo, më bus. Hajde pak live, hajde pak live, hajde pak live. Ku ke shtëpia, ku je ti më? Unë e kam unë me ty mërtag, unë kom thënë E, kom po shok. pas e pas fat, o, o Grizla, Kalova kot. o Grizla, pas e pas fat, s'ka qenë Allias, ky pas ka qenë ka tjetër. Se të kishte, se të kishte qenë Allias, do të Po kishte na vija ngrit të puta live. mrena ke katrori, o Puqa. Dagu, ishin çunat aty. E kështu kanë fortë po bënë Po, ça ka, bën ne tu bën. po shaka, Po isha te budall. katrori mrena, E, puta jo, te mos u bë katrori, kështu. ishin çunat aty. Ishin një gocë. A kupto kalova ika. Ishin çunat aty. E, o Grizla, o Grizla, po si po të qetë. e, si të erdhi amon me të shtyp? Erdhi po më vë kështu me të kuqe me drita kështu, hy, ke turit. O puna. Më pa kështu ë, si fantazëm. Ika. Lali njoh rrugicat mirë. Se më kap dot mu, se është vështirë. Sa shpejt ke ikë, më? E, do u lushi me durë aty, po lali ecë me 60 motorri më po. O lali, do të do lushi me durë aty, do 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 kish. A Problem e do ke kthy, ishte. a e ke kthy kokën mbrapa deri ke shtëpia të vërtetë. O se kom rrujt karin fare, kom ik, kom fut mi rrugicë, kom ik flakë. kështu. Ore motor apo biçikletë është? Rrugica kom dal ke 5 maj, nga 5 maj ke deri ika pa psipër me drese, pa jo pafsh. 25 sekonda ta bëj. Hipi motorët, hipi motorët ik prapa ti shkoj kozakë zhulaqi vlla. Do shkosh atë dush ti vlla, ç'pun ka ai, s'po të shpejt ti vlla. Jo, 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 baba, jo, se mërzi, se ishin mërzit shtëpisë, po Ose ai po o të vin kozak. live vlla, të vin live çfarë mohabetin, hajde live i thoj. Pa le, se ai kozak. Se më po do të gjë, se un un për ditë jo me me shumë me vete. Po se ulli policin, pastaj është djali i keq, mos ma kare, se në polici. Po ça do të bëjmë ose ja do vi këtu kozak po lezën e du po shaka vlla i e kam marrë. Po veç se vdekjen dhe Zotin, që e respektoj dhe vdekjen, nuk kam frikë njeri gjallë në tokë, vlla. S'kom njeri se si kom borxh kërkujt. Nuk jam unë kështu si mendon, o vlla, edhe në qoftë se e nxjerr pistoletën, e nxjerr kot, se s'bo dot gjë. Kot sa për Po ekspozim. ça me kozakun se kozakun e kam shok e du fort dhe Unë po po leje. respektu atë i Po kom thonë griz, kështu ai del po griz do mos shaj, mos shaj mo griz do ti Po la s'blen. nga familja do ta shaj se ngjan Po keq lesa po pa. ai po shate nga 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 mërziti Allah. As o la unë po e përmena mu nga Yes, ky yes, moment. Zota. Mos më pash mu me sy lale. A kupton? Po e përmena unë mu. Gjithmonë po e the emrin aty. Mu mos më pash mu gjarkullim. Pafsh vdekëm, na ke bërë. Po i ka për se sa bona për atë. Gajri s'kam. A the shku e emër, a shku me qëllim fare, më the shko shku shku atë emër, shkova ta shkruaj. Babaja, babaja, babaja tha vlla, i shko te kozaku. Unë i thash, unë jo. Ko, ai, Olci tha shko tek lagja ime, unë tha shko te Kozaku. Po, po unë thash lesa është larg, tha hajde Si ti shkojmë. mbaj unë për te Kozaku, ky do mbaj përgjegjësi për te lagja vet. Kjo lagja ime ma jo përgjithësi. Ke kozaku të Ma përgjithësi fut baba. Kozakun këtu në live se e them unë ç'a do Kozak. Për asnjë s'maj përgjegjësi. Ke kozaku, ke kozaku do të përgjithësi të babalja. Gjë mu, do vesh te Big Show, do vesh te Big Show, rob të shtëpisë ke 100 euro, do shkruash Big si themi, Big Salami tham, si tham re, tek tek kjo. Big qofte. Unë kom lind ka Jo, Big Salami. Daku. Sa kush e ul der, vetëm policinë birën po se sollët më pafshim. Me ju s'kam punë fare. E, shko tek tek Big Show e shkruaj E tek çfarë do ju Salami. duhet? Sonte, sonte shkoj vonë, po nuk ja vlen më. Se kom Nesër. rrugë, do më Nesër, nesër unë ti dhe Nazari këtu ndash do bëjmë dërmin prapë. Do bëjmë, do do shpërndajmë trakte. Ore, fute pak edhe Kozakun live, fute. Me rob shtëpie, ja fut kodhe Kozaku, për zotin e madh. Pa ka, po mirë më mirë se e ka marrë kështu ai sikur po fondoki. Po valla, nuk i tha me shku tek shtëpia, i shku tek lagja Kozaku, tha me dhe shkruaj aty në një mur, Kozak Zhulaqi, kaq për shaka. Po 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 aq po po ai e ka marrë kështu, po mafia e ka ngrënë, 100% mafia. Po mafia, ai mafia e bën këto. ore. Mafia e ka ngrënë, si do të vi ty ai, e sa ai mafia e ka gojën e keqe, a ba ba. Ai Ai mafia mafia ka është. bërë kështu, u, po të vjen krisi të shtëpia, re Petru çunat. Është është pataks çuni. Se aq do ai. Lale, E ke te dera, o Grizi, po e ke te dera Kozakun, po janë te dera të dil pak jashtë po thot Kozaku. Po komenton këtu. Prit të erdha aty. Ore po thon dil me vërtet atë, ore Kozak. Kozak, bova ki e kap me dorë, bova ki e kap me dorë, ma e mend çka ka më bë. O Bobi, e ke unë Bobi, dita ne nga I babalja. ka herë vlla jot se një gjona prap, kaq ishte fama për sonte. Natën e mirë.